Flasim shumë tani lidhur me vaksinimin, por edhe me situatën e Covid në vendin tonë. Kemi në lidhjet drejt për drejt drejtorin e urgjencës kombëtare, zotin Skënder Brataj. Zoti Brataj, përshëndetje, faleminderit që jemi ne sonde. Përshëndetje, mirë mbrëma. Atëherë, u fol sot nga ministria se po merren masat në mënyrë që të mbulohet nevoja për një dozë të tretë, nëse eventualisht do të aplikohet një dozë e tillë, e cila po shqyrtohet si mundësi nga Komiteti i Ekspertëve. Ju jeni pro një dozë të tretë? Kjo është në për të ardhmen, parashikohet që pashat në rrezik, siç janë gjithmonë, kudo që në vaksinën e parë, të jenë më të mbrojtura, si janë persona me patologji shoqëruese, të kenë mundësi që të mbrohen, por kjo nuk diskutohet në këtë moment. Ose nuk është marrë në, se mund thua, një vendim për aplikimin e dozës tretë. Unë personalisht do të këshilloja që të ketë sa më shumë vaksinim të dozës parë dhe të dytë, sepse kalimi i dozës treta apo të tjera, si në vendet tjera, vërtet i mbron personat në risk, por janë më të rrezikuar ata që nuk kanë kaluar dhe nuk janë vaksinuar. Ose të ngelemi pasaj duke kaluar nga doza e tretë në asnjë dozë nuk është e këshillueshme. Unë personalisht jam për vaksinimin me dozë parë të personave që akoma nuk janë vaksinuar. Sigurisht që duhet mbrojtur gjitha stresat e shoqërisë, por dofta fillohet me fashat më në rrezik, por deri në këtë moment, siç thash pak më parë, nuk ka një vendim, janë të gjitha procese në monitorim, sepse si vetëm vaksina doza e tretë, janë të gjitha proceset në monitorim të përditshëm për para zhvillimin e epidemiologjike të sëmundjes. Po, doktor Brataj, mirë mbrëma. Do të ndaja me ju në fakt një shqetësim dhe për ta trajtuar edhe me një pyetje më pas, një shqetësim që është aktual, sidomos tani që ka nisur dhe viti ri shkollor, sidomos për arsimin para universitar. Mësuesit janë një ndër le të themi grupet të cilat duhet të vaksinohen, pra ishin të detyruar të vaksinoheshin. Dhe kur të gjithë mësuesit janë të vaksinuar, përse mësimi duhet jetë me turne, zoti Brataj, dhe përse duhet jetë i reduktuar? Çfarë rreziku ka? Së pari, ajo është detyre e Ministrisë së Arsimit dhe jo e Komitetit të Ekspertëve apo e Ministrisë së Shëndetësisë. Ministria e Shëndetësisë dhe Komiteti i Ekspertëve dhe ISHP-ja kanë dhënë protokollin e mënyrës së veprimit në shkolla. Pastaj është, siç thash, shkolla dhe Ministria e Arsimit që bëjnë organizimin e tyre. Por të kthehemi tek problemi. Vaksinim me detyrim nuk ka. Vaksinim me detyrim ka ose të bëj vaksinën ose paraqet certifikatën e sëmundjes ose tamponin. Pra, nuk është në listën e vaksinave me detyrim. Kështu që nuk mund të flasim për detyrim vaksinash. E dyta, fakti që moshat që janë të pavaksinuara janë moshat 9-18 vjeç, duke thënë nga 0 deri në 18 vjeç, dhe moshat e reja që jo të gjitha kanë arritur vaksinohen deri në këtë moment. Për këtë arsye, mundësia e vrapjes së infeksionit më shumë është tek këto mosha, pavarësisht faktit që janë më të mbrojtur sepse janë të rinj, kanë një imunitet më të fortë se sa moshat e tjera, por janë burim i përcjelljes së infeksionit dhe edhe pse përqindja e pasojave në këto mosha është e vogël, sidoqë të jetë, ne nuk duhet të shikojmë ato, sidomos tek fëmijët dhe as tek moshat e reja. Kështu që mbrojtja e fëmijëve është pikë së pari në këtë moment. Nuk është thjesht çështja e mësuesve dhe edukatorëve. Kështu që ruajtja e distancës ose në ato klasa ku ndahen klasat do të ka një numër të madh nxënësish, dihet që përqindja e virusit në një ambient të mbyllur është vendimtar për vrapjen e sëmundjes, por sidomos për shkaktimin e sëmundjes. Po si dëgjon në klasë, doktor Brataj, si 4 apo 5 orë virusi do të transmetohet nëse është në klasë, nëse dikush e ka atë, apo jo? Nëse dikush e ka, varet sa persona janë në klasë, sepse sa më shumë të jenë, aq më e madhe është mundësia e infektimit. Në qoftë se janë 30 veta, nuk është e njëjta gjë si me qenë 15. Kështu që problemi është i fëmijëve që nuk testohen për ditë, ose për javë siç do testohen mësuesit. Nuk ka detyrim për fëmijët dhe ne nuk e dimë fëmia, edhe pse nuk është i smur, sepse pjesa më e madhe e të infektuarve që nga fillimi i pandemisë kanë qenë asimptomatik. E kemi thënë gjithmonë. Thjesht bëhej gjurmimi epidemiologjik për ato persona që kishin personat të afërm në familje ose personat të konfirmuar me Covid që duhet të izoloheshin. Kështu që fëmijët këtë nuk e kanë në këtë moment, këtë detyrim as të tamponit,
dhe në familje varet nëse kanë persona të sëmur, a e raportojnë ata apo jo, si familjarët dhe vetë fëmijët. Kështu që ne nuk e dim fëmija që vinë në shkollë është infektuar apo jo, sepse nuk shetën në 80% të rastet të shfaqet smundje. Kjo është arsyeja e ruajtjes së distancës, si fizike edhe e përqendrimit të infeksimit virale në ambiente të mbyllura. E qartë, zëri Brataj, do doja në fakt të ndalesha edhe një çështje tjetër e cila është diskutuar gjërësisht edhe ka një interes edhe nga opinioni publike, veçanërisht nga studentët, sepse për këtë të fundit bëhet fjalë për aksesin e tyre në auditore. Në ditën e sotme është publikuar në Fletoren Zyrtare një urdhër i Ministrisë Shëndetësisë, e cila ka të bëjë pikërisht për masat pra, në institucionet arsimore dhe për studentët, urdhri i datës 24 shtator, i cili parashikonte se për ata studentë cilët nuk do të jenë vaksinuar, pra do të ketë metodë alternative për ndjekjen e studimeve online. Ndërkaq, më vonë është ndryshuar po prap ky urdhër në datën 27 shtator dhe është riformuluar aspekti pra i kombinimit të mësimdhënies online dhe fizikisht, duke u riformuluar vetëm në faktin që studentët që nuk paraqesin pra vaksinën anti-Covid apo Green Passin, po e quajmë, nuk do të kenë akses në auditore. Thjesht për të sqaruar më shumë këtë element që prek pikërisht këtë fash pra studentët, bëhet fjalë konkretisht për kategorikisht pra ndalim të studentëve për të marrë pjesë në auditore, apo do të lihet rast pas rasti në diskrecion të institucioneve arsimore për të mundësuar edhe kombinimin e mësimdhënies online dhe fizikisht, për ata që nuk janë vaksinuar? Sigurisht që alternativat janë të ndryshme dhe duke parë që ka akoma dhe mendoj që do të ketë studentë të pavaksinuar edhe në afantin e fillimit të shkollës që është 11 tetori, sigurisht që e rëndësishme është i garantohet vazhdimi i mësimit. Vitin e kaluar ka qenë më shumë online dhe si vit do të vazhdohet online për pjesën teorike, ndërsa auditore dhe praktika do të bëhen fizikisht. Kështu që studentët ishin, si thua, të njoftuar për të marrë masat për një nga ato 3 mënyra që duhet paraqesin kur të jenë në shkollë. Pastaj varet sigurisht që varet nga institucionet përkatëse, si nga fakultetet, si nga shkollat vetë dhe nga Ministria e Arsimit. Ato më do mundja shifen hap pas hapi. Por ajo që nuk mund të bëhet, dhe e dim shumë mirë, nuk mund të shkojë një student mjekësie të hyjë në spital i pa vaksinuar ose të hyjë pa një tampon ose i pa veshur apo pa ruajtur distancën. Kështu që nëse vitin e kaluar kishin problemi se s'kish vaksina për të gjithë dhe kishin problemi që ishin mbyllur shkollat kategorikisht si për pjesën praktike dhe teorike, në këtë moment jemi një hap shumë më përpara, shumë pozitiv, ku jepet mundësia dhe studentëve që të paraqiten në praktikat e tyre dhe në laboratore, por kuptohet që në ambiente ku spitali është një ambiente kryesore ku mund ta marrësh shmëkolla infeksionin, nuk mund të jetë tolerant karshi këtyre fenomeneve. Natyrisht, pra duhet para rast pas rasti. Ka raste ku kategorikisht do të ndalohet, ka raste ku do të shihet rast pas rasti, duke parë se si do të procedojë dhe trendi i vaksinimeve tek studentët apo jo. Përfundimisht. Sigurisht jo vetëm vaksinimi, po dhe situata epidemiologjike, sepse janë numër epidemiologjik, siç po e shohim, që po tregohet nga dita në ditë, nëse në këtë moment ka një rënje të numrit të infektuarve që është rreth 594, ku një javë, 2 javë më parë ishim rreth 1000 dhe ato 1000 të infektuar të 2 javë më parë paraqiten me humbjet e jetëve në këtë moment. Kështu që për 2 javë dihet shumë mirë se çfarë na pret dhe ne dimë që pas 2 javësh do të ulet numri i humbjeve të jetës sepse numri të infektuarve është gati i përgjysmuar. Edhe numri të shtuarve në spital ka një rënje të ulët për fatin e mirë. Por kuptohet që analiza dhe monitorimi i përditshëm dhe marrja e masave në bazë të këtij procesi dinamik dhe gjendjes epidemiologjike janë pikat kryesore, janë gjë më e rëndësishme. Nuk di si t'ja u shpjegoj studentëve apo kushdo qoftë që çfarë ka vaksina, sepse shoh që akoma ka njerëz që mendojnë a është apo jo e sigurt vaksina, sepse nuk mund të kuptohet ndryshe një person që nuk do të bëjë vaksinën. Jam shumë dakord që ka frikë, nëse nuk është informuar, por të jenë të sigurt që nuk ka asnjë vaksinë të pakontrolluar, nuk ka asnjë vaksinë që ka dëmtuar, janë për mbi 6 miliardë 200.000 vaksina deri në këtë moment gjithë botën dhe nuk ka fatalitete nga vaksina dhe është absurde që mjekësia të mendoj sepse se ne mjekët gjithë botën mund të jemi pro kundër një gjë që dëmton shëndetin e njerëzve. Kjo është absurde ta jo më të veprosh. Doktor Brata, ju falenderojmë shumë për intervistën, për kohën që na kushtuat. Faleminderit juve. Faleminderit dhe natë mirë. Natë mirë.